Rritja e pagës minimale do të ndikojë negativisht në këtë periudhë krize të shkaktuar nga pandemia COVID-19, kryesisht tek bizneset që kanë një forcë më të madhe punëtore. Sipas Fatmir Cecit, kryetari i Institutit të Kontabilizëve të Miratuar Dega Korç, rritja e pagës nga 260 lek në 300 lek do të rrezikosohet për të vetë punësuarit, për biznesin e vogël dhe për fasonët. Por ai shpreh që nga ana sociale do të kenë ndikime pozitive për të punësuarit, të cilët do të kenë të ardhurat më të larta. Kjo rritje sigurisht po ta ngasim në aspektin social, do të ndihmojë së tepërmi punonjësit ose të punësuarit, punëmarrësit, por do të ketë një impakt negativ sipas ankesave që bëhen nga biznesi. Për arsye se do të rriten sigurisht shpenzimet dhe detyrimet për pagesën e kontributit të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Gjithashtu një rritje do të ketë edhe sidomos grupimi i të vetë punësuarve, cilët do të kenë një rritje prej 15.4% të pagesave dhe detyrimeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Dhe sipas një llogaritje, nëse një vetë punësuar paguante 7.740 lek në muaj, tash do të paguajë 8.940 lek, domethënë 1.200 lek më tepër. Ndërsa një i punësuar, ndryshon, i punësuari i cili paguan 27.9% të pagës 26.000 lek, a cili paguante në atë kohë 7.254, tash do paguajë 8.370 lek. Normalisht që në këtë rast jo të gjithë nga arkesa do t'i bjerë punëmarsit, por do t'i bjerë dhe në biznesit. Normalisht do të rriten shpenzimet e tia, i sigurisht që do të kursej pak, duke paguar në 15% më pak të atin fitimi, por si do qoftë, në më dhënë shpenzimet në masë të madhe, do t'jenë në më dhënë shpenzimet në ndërmarje të më dhënë me punojnës të shumëtë, sidomos fasonët do të ndikojë. Rritja e pagës minimale me një vlerë rreth 15.4% më shumë se paga aktuale do të zbatohet në datën 1 janar të vitit 2021 dhe do të jetë e detyrueshme edhe për sektorin privat.